Kryetari nesuksesshëm. Dhe duke votuar për Partinë Socialiste, ne i kemi bërë një shërbim të madh, edhe koalicionit, edhe atyre partive tjera, edhe familjes tonë, edhe vetës tonë. Kryeministri i qeverisë socialiste që do të dalë nga zgjedhjet e 23 qershorit, Edi Rama i ka premtuar mirëditës. Nuk ngele gjatë tjetër, veç të them se fitoria Partisë Socialiste e sigurt dhe Partia Socialiste vjen një program do jetë drejtoria e zhvillimit rural ku do merret me detaje për të gjithë. Vinë nga biznesi dhe jam i binun se Partia Socialiste dhe do të bëjë për biznesin atë që Partia Demokratike nuk e bënë për 8 vjetë. Edhe është biznesi që krijon vende pune, është biznesi që krijon mirëqenje dhe ekonomi. Unë ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen këtu, falenderoj edhe kryetarin Petrit Bardhi për organizimin dhe do jemi gjithmonë mbështetës komunës Kaqinarit që të ketë sa më shumë mirëqenje dhe ekonomi. Fjallën, ja japim deputetit. Shumë falinderit për këtë pjesëmarrje, falinderit kryetarit të komunës Petrit Bardhit për këtë organizim për kryer. E falenderoj shumë në radhë parë për drejtsinë që ka arritë vendosë këtu në komunën e Kaqinarit, duke denoncuar si askush tjetër dallaverët, korrupsionin dhe poshtërsit që janë bënë këtu në komunën e Kaqinarit, me vjedhjet që deri dhe tek asistencat e fukareve këtu. Tani ky takim është takim elektoral, për mua ky është edhe hapje, edhe mbyllje fushatës, pasi e shikoj me këtë pjesëmarrje kaq të madhe, që fitoria e Partisë Socialiste këtu në Kaqinar do të jetë e thellë, si asnjëherë tjetër. Zgjedhjet e 23 qershorit po afrohen, ato janë një betej, nuk janë thjesht një betej mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, pasi Partia Demokratike është thjesht një parti e familjes Sali Berishës, por është një betej mes poplit dhe regjimit hajdutëve të Sali Berishës. E them regjimit hajdutëve Sali Berishës, sepse kjo qeveri gjatë këtyre 8 vitëve nuk ka bërë asnjë gjatë mirë për popullin e vetë, vetëm ka vjedhë. Ka vjedhë dhe ka varfëruar çdo ditë qytetarët. I ka vjedhë në xhepa. Ka vjedhë çfarë ka mundë. Të gjitha pasuritë publike, duke filluar me uzina, me hidrocentrale, i ka vjedhë, i ka qenë për skrap. Ju jeni dëshmitarë se si 4 hidrocentrale që është djersa e popullit, a i shiti për higjanë. Kjo betej nuk është thjesht një betej mes Partisë Socialiste dhe PD-s, por është betej, e thash dhe njëherë, mes poplit dhe regjimit të kriminelve.
Sali Berisha ka vrar popullin e vet. E vrar un ngërdec duke vjedhur atje fishekët dhe gjojet dhe municionet duke i shit për skrap. E vrau dhe ministrin janar, kur qytetarë shqiptarë protestuan për padrejtësit që ishin bë. Tani, unë jam i katërt në listën për deputet, për mu pak rëndësi ka renditja në listë, për mu ka rëndësi fitoria sa më e thellë e Partisë Socialiste. Sot, bota demokratike, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani, nuk ngele gjë tjetër, veç të them, se fitoria Partisë Socialiste e sigurt, dhe Partia Socialiste vjen me një program të detajuar, sidomos për fshatin. Është parashikuar, ku në çdo qark, dhe jetë drejtoria e zhvillimit rural, ku do merret me detaje për të gjitha hallet për këtu për para jush, cilën e kërkoi dhe Marku, të premtoj që rruga nga rrëshenin këtu në komunën e Kaqinarit do të vijë me asfalt. Dhe do ketë investime, si jam i sigurt që do të them për këtë galerit dhe kryetarin e komunës, faleminderit shumë Petri. Se ju jeni njerëz të mi gjithë, ju jeni ata që më keni votuar, edhe unë jam ai si dhe të maj premtimet. Kam fillu të maj premtimet, po kam pas pushtetin e PD-s edhe s'kam pas investime. Po me 23 qershor dhe fitoj e Partia Socialiste binshëm edhe këtu dhe të kjetë super investime. Dhe të falenderej gjithë kandidat dhe Partia Socialiste, dhe të falenderej të madhin Bujar Qamili, si po mërë pjesë të në Kaqinarit, se ne po eftilojmë fushatën me dasëm, me muzikë e me ahengë, kërsa dhe da vilojnë Marki Vol. Dhe bërë ne po vilojmë me muzikë me Bujar Qamilin, kërsa dhe da të cilin Marki Volin me Sali Berishën Marna. Unë dhe t'je maj se dhe para fushate, dhe t'hap rrugën e preshjeve, dhe t'hap gjitha rrugët si lidhen me fushatën, dhe t'nëresht tre urat, urën e shpërdozë, urën e fëjlec edhe të Kaqinarit të poshtë. Para fushate, dhe di maj këtë premtime. Unë jam maj si kam luftu korupcionin, nuk jam trem. Trem janë ato si kanë tjek makinen e janë marrë me evë, nuk janë burra ato. Ato janë burra cakë, por nuk kam frikë, nuk kam frikë kërkush. Unë nuk kam frikë të përkëra poplin tim, e fshatarët e mi. Se unë jam e person si kam denancu dhe dhe denancej edhe kur tjetë Partia Socialiste. Edhe këta në që ose nuk dhe të bajnë preptimin, unë i deklaroj se asfalti dhe të vje rëshen Kaqinar në kohë rekode. Në që ose këta nuk dhe të asilin, unë para 6 mujë mund dhe t'jap të rëshen. Ju falenderit gjithë edhe nuk dhe të higim, se dhe të rejmë të se zgara atë u bomisha që e pjerë të tonë, edhe bojmë ahen. Në kënduve për dashire, orë një qka shku e këmënduve, e minë se sape. A thua të qka shqe primin, qka do t'jetë e mshë. Një një për e mërtyta, pra të dush, të dushë. Ti më pare se dhe frush